po, që ka ndodhi me trupat e ushtarve të cilët e ranë, bashkushtarve t'juj, jenë tërheqë trupat, apo kanë betate? Një pjesë i kemi barros, kemi pas edhe bashkëluftetar, që kemi pas edhe në ashta një ditë dhimshme, rastin kërë përmeni komandantit Kushtrim Hoxhës, gjatë rrugës neve në Kavdek, edhe me ne kishë edhe babaj vetë edhe vllavi vetë, bashkëluftetarë ishin. Më kujtohet babaj vetë, po më thë, e kuran, thë, Kushtrimi, thë, nuk po merë frymë. Unë i thëmë, thash, Bacadin, thash, e kanë zonë, thash, hapat që e kanë donë aty. Thash, e, më siguri e ka zonë gjumi. Mirë po unë e disha që e kishë fillu trupi ati i shtohë. Po na nuk më ishë mas talojmë aty dikon rrugës, edhe kemi baj deri në atë pjesën ku kemi qenë në mes pishave të Ramocit, Dobroshit, aty ajo pjesa që tjirët. Edhe më kujtohet shumë mirë se kërkum ku me marë dikon një leopat edhe një tanakop në që i thojmë, edhe s'kemi gjetë. Kur është bo ora 5, diku, më thotë babaj vetë, ta që dojmë me botha me Kushtrimin për djalin, se vesh në mëngjes i tregova që i ka vdek edhe a i vetë e shike. I kom mledh ka ora 5 e dishka 6, i kom mledh ushtarët, i kom rështu, i kom thonë, kush ka thika me veti. Edhe keni hapë me thika. Edhe kemi hapë me thika, po plaku ka qenë edhe besimtar, ka besu shumë në zëtë. Edhe i kom thonë, deri kur thoi shte Bacadin, se sa duhem me hapë, në vorri, në kem me hapë. Ajo ka qenë një pjesë e dhimshme, dhe më thonë, e kom e në kujtim ato shumë, po më ndonë, i ka qenë i shtrinë aty, po në ka po njeve se që ka kemë vëpru. Ky është i rasti Kushtrim Hoxhës. Kushtrim Hoxhës.